Komentin tim, unë e kam titulluar. Pse finlandezët janë më të lumtur se ne? Raporti i fundit i matjes së lumturisë në botë, i kryer nga Gallup dhe Qendra e Kërkimeve për Mirëqenien e Oxfordit, u publikua më 20 mars. Në një studim të botuar nga Euronews Europe, me autore Camilla Bello, argumentohet se përse Finlanda është vendi më i lumtur në botë. Shqipëria u renditet 87-a. Poshtë nesh, renditeshin Kongo Brazzaville, Venezuela, Laosi, Georgia, Guinea, Ukraina, Bregu i Fildisht, Gaboni, Nigeria, Kameruni, Mozambiku, Iraku e shumë të tjera, dhe në fund, Afganistani. Çfarë bën një popullsi të lumtur? Parat? Mos vallë popujt të prirë genetikisht që të jenë të lumtur? Apo ndoshta janë të lumtur pse janë popujt të vegjël dhe homogjen? Sa ndikon cilësia e institucioneve qeverise dhe sistemi mbrojtjes sociale? Ndërkaq, besimi, thot autorja, është tmerrsisht i rëndësishëm. Por edhe vlerat e ekonomisë liberale, taksimi progresiv dhe liria për të zgjedhur jetën tënde. Nga ana tjetër, si shpjegohet shkalla e lartë e vetvrasjeve në vendet nordike dhe në Finland? Po klima ndikon? Lumturia dhe mirëqenia e përgjithshme nuk kanë të bëjnë me paratë, thot ajo, por me portofolin. Disa vite më parë, një studim hulumtues sugjeroi se ata e kanë të lindur në gjenet e tyre aftësinë për të qenë të lumtur. Por si pas raportit botëror të lumturisë, teoritë të tilla janë të pasakta. Së pari, le të flasim për paratë. Po, vendet nordike janë të gjitha relativisht të pasura dhe të lumtura, por jo të gjithë kombet relativisht të pasur janë të lumtur si nordikët. Singapori, fjala vjen, vendi i tretë më i pasur në botë, ndodhet në vendin e 26, ndërsa Arabia Saudite, një nga më të pasurat në botë, në vendin e 27. Po ku qëndron sekreti? Vendet nordike, thuhet në studim, kanë nivel të ulët të pabarazisë në të ardhura, dhe kjo sjell kënaqësinë e jetës. Lumturia nuk vjen përse këto vende janë të vogla dhe homogjene. Nordikët kryesojnë mbi të tjerët sepse kanë besim në institucionet e tyre zyrtare dhe vlerësojnë dashamirësinë në sjelljet private, thot profesor John Helwill, redaktor i raportit të lumturisë botërore. Të dhëna tregojnë se njerëzit janë më të kënaqur me jetën e tyre në vendet ku ka cilësi institucionale, pensionet mira, leje të zakonshme të paguara mirë, kujdes për të smurët dhe invalidët, shëndetësi dhe arsim falas, trajtim dinjitoz i papunësisë. Njerëzit çmojnë institucionet qeveritare që luftojnë të ulin pa barazinë. Kjo i bën njerëzit të lumtur sepse mendojnë që mund të besojnë institucioneve të tyre publike. Besimi është jashtë zakonisht, ose thënë me fjalët e këtij artikuli, tmerrsisht i rëndësishëm. Një nga eksperimentet që ata kanë zhvilluar për të testuar dhe vërtetuar rëndësinë e besimit është duke i pyetur njerëzit nëse mendonin se portofoli i tyre do të kthehej nëse e humnin ata. Studiuesit krahasuan sa gjasa ka një i anketuar që mendonte se kuleta e humbur do të kthehej me rezultatin e kënaqësisë së tij nga jeta. Rezultatet treguan se ata që prisnin që portofoli i tyre të kthehej kishin një vlerësim të jetës prej më shumë se një pikë më të lartë në një shkallë nga 0 deri në 10. Me fjalë të tjera, njerëzit që besonin se kuletat e tyre do të ktheheshin, e konsideronin veten më të lumtur se ata që nuk e kishin këtë besim. Reader's Digest, një kompani amerikane, kreu një eksperiment të ngjashëm globalisht në vitin 2021. A mund ta merrni me mend se cili qytet kishte më shumë kuleta të kthyera? Helsinki. Tatimi progresiv çon në lumturi nëpërmjet të mirave publike dhe të përbashkëta si kujdesi shëndetësor, arsimi dhe transporti publik, të cilat tatimi ndihmon për t'i financuar. Dhe në fund e keni marrë me mend besimi. Njerëzit besojnë se paratë do të përdoren dhe do të shpërndahen me mençuri. Përsëri, në shoqëritë më të barabarta, njerëzit i besojnë më shumë njëri tjetrit dhe besimi social kontribuon në ndërtimin e institucioneve më të mira. Por në lidhje me normat e larta të vetvrasjeve në vendet nordike, ka më shumë se një arsye. Më kryesorja, thon studiuesit, është melankolia e individit. Moti nuk ka shumë ndikim në lumturinë tuaj të përgjithshme. Temperatura mesatare vjetore më e ngrohtë në Finlandën jug perëndimore është 6.5 gradë. Dhe nga atje drejt lindjes dhe veriut, temperatura mesatare vetëm ulet. Pra, çfarë mund të bëjmë për të qenë të lumtur si nordikët?
Vendet nordike kanë arritur të hynë një cikël shumë të virtyçëm, ku institucionet efikase dhe demokratike janë në gjendje të ofrojnë qytetarëve siguri në mënyrë që ata të besojnë institucioneve dhe njëri tjetrit, gjë që i bën ata të votojnë për politikanët që premtojnë dhe ofrojnë një model të suksesshëm mirëqenie. Tani besoj e merrni vetëm mend se pse shqiptarët janë të palumtur në vendin e tyre. Ky ishte komenti im. Mendimet e dhëna këtu nuk janë domosdoshmërisht edhe opinionet e RTS-s. Dhe tani me të ftuarin tim të parë, gazetarin dhe studiuesin Namir Lapardhaja.